por I vën përballë disa, sepse ka diçka. Të vinë në Shqipëri 4 miliard euro është një risi për ekonominë dhe për tregun për industrinë e turizmit në Shqipëri. Unë pas të jem kryetari I Partisë Demokratike, unë jam qytetar I këtij vendi. Unë pas të jem kryetari I Partisë Demokratike, unë e deklaroj publikisht një fjalë që unë dua më shumë Shqipërinë se sa partinë, sepse pa Shqipëri s'ka parti. Unë jam I qartë tek vendimet dhe qëndrimet e mi. Unë jam qytetar I këtij vendi dhe unë e dua Shqipërinë. Një nga arsyet që s'jam larguar nga Shqipëria është sepse unë e dua Durrësin si qytetin tim, por dhe Shqipërinë. Dhe unë prandaj them një fjalë që kjo veshja me mister e gjithçkaje duket sikur është e organizuar. Deri tani Rama për të vërtetën ja ka arritur qëllimin sepse 10 ditë shqiptarët dhe po të shohësh rrjetet sociale askush nuk merret më as me Akshin, as me Ballukun, as me portin e Durrësit dhe me gjithçka tjetër. Askush nuk merret me fjalë sepse çfarë ndodhi në juglinin e Shqipërisë para 3 muajsh kur u shembën të gjitha investim. Çfarë ndodhi tek Unaza Borrelit etj. Për të gjithë jemi përqendruar Zvarneci dhe protesta. Tash I vim tek elementet kryesorë e kësaj proteste dhe kush ose çfarë mund të ndodhë. Më fal. Pra, unë kam marrë pjesë në protestë për të analizuar çfarë po ndodh, kush është qëllimi I kësaj proteste. Reagimi I rinisë më ka dhënë një shpresë. Reagimi I rinisë. Por unë duhet të jem shumë I kujdesshëm sepse kam frikë se kjo protestë po do të manipulohet, po nga pushteti, duke I dhënë ngjyra, sepse po të shikosh sot rrjetet sociale apo mediat kryesore, ja po na nxjerrin gjë sikur po na vjen dhe autobus nga Greqia. Unë kam qenë atë protestë. Aty s'ka pjesëmarrës nga Greqia. Edhe po me anë, nëse janë shqiptar, mund të jenë shqiptar që lidhen me pronat, sepse vjedhja e pronës në Shqipëri nuk ka ndodhur si them me incidentin e Zvërnecit. Kjo ka qenë 2013. Arsyet me fjalë sepse jo pak herë ne bashkë kemi diskutuar çfarë më shqetëson mua përballë kësaj shoqërie. Dhe unë jo pak herë kam thënë me fjalë që kësaj shoqërie ka vdekur nervi I reagimit. Ne reagojmë për një gol të anulluar dhe nuk reagojmë kur goditet me ligj familja shqiptare. Kjo është një problem I madh I shoqërisë shqiptare. Dhe mënyra se si e ka menaxhuar pushtetin e Rama dhe mënyra se si mi fjalë çdo institucion I tij e ka kapur shoqërinë shqiptare duke e varfruar edhe mbi 40 apo sot shifrat e varfërisë kanë kaluar nivelin mbi 40%, 50%. Pra kjo tregon me fjalë që pushteti në mënyrë kapilare ka kapur çdo qelizë të shoqërisë. Dhe ndaj jemi në këtë lloj pike. Dhe reagimi kësaj I këtyre të rinjve, unë I them të rinjve, më jep një shpresë, por kam frikë sepse nëpërmjet medias, forcës së pushtetit dhe blerjes së individëve, ajo protestë do ta devijojë qëllimin e saj, sepse po të analizosh me kujdes, akoma protesta nuk I kanë nxjerrë kush është qëllimi kryesor I protestës. Sepse duke qenë pjesë e protestës, pra dje nuk ishte në mënyrë të përsëritur, por partije, Rama në burg, Berisha në burg. Por unë jam plotësisht dakord që të veproj ligji, më dëgjoni më kujdes. Edhe si kryetari I Partisë Demokratike, kush ka shkelur ligjin nga Partia Demokratike, duhet të ndëshkohet përballë ligjit. Por ka një të vërtet, ka 14 vjet që opozita nuk është në pushtet. Opozitën mund të akuzosh për pa aftësinë e saj. Dhe këtu duhet jemi të kujdesshëm sepse dimi fjalë se çfarë dhune është ushtruar nga 14 vjet ndaj opozitës, por sot ky bashkëbisedim është për situatën aktuale, për Zvërnecin dhe për protestën. Dhe unë shikoj që kjo protestë, pra pavarësisht nga pjesëmarrja masive, jep një shpresë. Dhe ka edhe diçka tjetër, po të analizojmë elementet. Rinia për hir të vërtetës duhet të ketë kurajon të përballet. Unë do të kisha dëshirë dhe sinqerisht po them fjalë që kjo protestë të rriste kërkesat e saj. U kënaqja mbrëm sepse Rama jep dorëheqjen. Do thotë që shoqëria shqiptare po artikulon që problemi kryesor sot çfarë po ndodh është sepse kryeministri në mungesë të transparencës po e vesh gjithçka me mistike, me mister, çdo gjithçka. Unë e kuptoj etjen e tij. Nuk kam dëshirë të them për një sharlatani. Sepse jo pak herë e jep e vesh vetëm me një kostum të tillë. Po unë shoh një fjalë që për gjithçka që mund të ketë efekt në ekonomi,
sepse duhet jemi edhe të qartë, një investim i tillë për 4 miliard eurosh në Shqipëri do të ketë impaktin e tij në industrinë e turizmit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon. Dhe unë jam i bindur që një investim i tillë për 4 miliard eurosh në Shqipëri nuk duhet trokitet nga klasa politike greke, as nga industria e biznesit, nga industria e turizmit në Greqi. Andaj unë themi fjalë që unë kam frikë se Rama nëpërmjet kësaj sjellje, nga mënyra se si po e menaxhon dhe reagimin e qytetarëve, kam frikë se është kundër këtij investimi. Nuk mjaftohet sepse ku ishte policia që ndodhi ajo dhunë dhe hiqet drejtori i policisë. Si ka mundësi me fjalë që gjithmonë pas ngjarjeve ne kapim gjejm viktimën. Nuk ka kuptim kjo punë. Është të bëhet gjithaj rrethim me tela, me gjemba. Kur ndodhi, si ndodhi? Mos e sollën ufot. Pra, ndaj dhe ai i jep shumë mister gjërave. Jo pak herë ne kemi diskutuar për portin e Durrësit. Bashkë kemi diskutuar kur kanë thënë me fjalë që pra kemi qenë të parë që kemi ndencuar që ka filluar fundosja e ndërtimit. Çfarë tregon kjo? Mënyra se si nxiton gjëra, se si i bën gjërat. Jo pak herë unë krijoj një ide sikur pra ky ka sjell një grup hajdutësh edhe po vjedhin prova publike. Kur në fakt kështu po na ndodh, sepse ai vesh gjithçka me një tip misteri dhe pastaj shoqëria reagon. Por problemi është që ne duhet kjo klasë e shoqërisë, apo ky grup moshat, sidomos rinia, duhet të mësohet në qoftë se një shoqëri nuk ka aftësinë ta edukojë klasën politike, ajo shoqëri do vinë një moment, do të jetë thjesht një kavje që do e përdor politika. Unë uroj që kjo protestë të mos të shkojë në këtë lloj misioni, për të përdorur nga politika, për të tërhequr vëmendjen për hir të vërtetës nga skandalet e jashtëzakonshme. Aty ka dhe një të vërtetë. Pra unë shoh një zemërim qytetar, dhe ky zemërim qytetar është për klasën politike, për establishmentin 35 vjeçar, 36 vjeçar, është mëse normale. Edhe unë uroj që me fjalë ajo rini ta shkund, se sa e pjekur do të jetë rinia për të marrë përsipër fatet e shqiptarëve, unë jam pak skeptik. Qartë. Zustaf Agana tjetër, pamjet nga tereni kanë krijuar dhe perceptimin se kontrolli i situatës nuk kishte në duart e institucioneve publike, ashtu si e thamë edhe në fillim. Në këtë rast, zoti Stafa, kush duhet kishte më shumë pushtet në teren? Duhet ishte shteti apo kompanitë private të cilat vepruan në atë mënyrë duke tërhequr një nga protestuesit zvarr? Unë e rikthehem përsëri me fjalë arsyes pse pra ajo që ka ndodhur ka qenë një skenar për të ndodhur. Sepse unë përsëri drejt për drejt po i them juve, si mundet dot një fjalë një rrethim në përmasa të tilla të jetë jashtë vëmendjes së policisë. Unë jo pak herë kam denoncuar policinë e shtetit në Durrës, kur kam qenë pra nga vitet e 2014-2016 dhe këto ditë kam denoncuar, sepse policia ndërhyn për një garazh apo për një ndrim çatie që bën një qytetar. Pushteti vendor ka informacion, po si ka mundësi ky pushtet vendor në Vlorë, edhe ajo instrumentet e shtetit, agjencitë shtetërore që funksionojnë aty, të mos kenë informacion. Pse duhet ta ngarkoj unë shoqërinë private? Nuk ka lidhje fare. Po unë për të bërë një pyetje, kush e lejoi ngritjen e gardhit? Kush e lejoi rrethimin? A kishte leje për këtë rrethim? Kush e dha lejen? Mbi çdo dokument u dha leja. Kush ishin institucionet që e meratuan këtë leje? Shoqëria që ndërtoi këtë leje. A e kupton me fjalë, pra këtu ka shumë gjëra enigmë, që këto kanë frikë ti bëjnë publike, a di pse? Sepse kanë tentuar me çdo kusht, pra i rikthehem edhe një herë. Në politik asgjë nuk ndodh në mënyrë të rastishme. U donte një incident për të ngacmuar nervin e rinisë. Incident më të stisur se ajo tërheqja zvarr. Sepse unë bëj një pyetje tjetër ty. Më jep një arsye, pra, kush më thot kush është një psikolog që të japi një arsye pse u tërhoq ai djalosh, edhe në qoftë se kishte shkelur ligjet e sigurisë lartë, sepse nëse ai nuk hyn në një institucion sigurisë lartë, nuk hyn ke thestari i shtetit, as ke Banka e Shqipërisë. Ai hyri tek një tokë që deri më sot që flasin është tokë publike, e rrethuar në mënyrë të jashtëligjshme. Dhe unë po them, kush e dha lejen që u rrethuaj ato tokë? Kush e meratoi? Kush ishin sepse aty kanë qenë forcat e policisë e kanë siguruar në rujtje që mos kishte probleme gjatë ndërtimit të atij gardi. Dhe sot policia na hiqet si kura viktim, del ministri.
Si ka mundësi mi fjalë që ministër thot mi fjalë që morë masën hoqëm drejtorin e policisë dhe ju hoqëm licenca dy shoqërive? Por pse erdhi kjo problem? Pse erdhi kjo? Pse arritëm në këtë pikë ne? Kush e lejoi? Pra këtu ka diçka me fjalë një skenar për të prodhuar një ngjarje, për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve dhe unë jam i bindur në këtë lloj skenari Edi Rama do të tentojë të vrasë dy zogj me një gur. Por unë jam i bindur, siç jam i bindur që nuk do të vrasë asnjërin zog, por ka vrarë vetan. As vëmendjen nga Balluku nuk do të tërheq dot, as nga Spaku nuk do të tërheq dot, as nga skandali i portit të Durrësit nuk do të tërheq dot, dhe ai investim prej 4 miliardësh euro do të vinë në Shqipëri. Rama, unë jam i bindur, i ndodhur përballë këtij kurthi të cilin ai e ka ndërtuar për të mbajtur sa më gjatë pushtetin e tij, sepse natën, pra ditën puthet me Trumpin dhe natën flen me Sorosin. Nuk shkon kjo lloj politike më, është e vështirë, nuk ndodh më. Natën pra darkon me Vučićin dhe të nesërmën rrin pra i ulet kom kryq me kancelarin gjerman. Nuk mundesh dot, duhet t'jesh i qartë. Me Vučićin kapet në qafë dhe me Kurtin dëgjuar me gur. Unë nuk duhet të hyj kush janë gabimet të Kurtit dhe të Ramës në këtë lloj situate. Por këto janë fakte dhe shqiptarët janë lodhur nga ky lloj makiazhi që bën Rama. Dhe vjen një moment në fjalë që ai makiazh do dalë jashtë kontrollit, sepse i ra shi dhe kur bjen shi është lyer aq shumë sa që sot nuk mban më makiazh. Pra fytyra Ramës nuk mban më makiazh. Dhe kjo është një skenar për të tërhequr vëmendjen nga skandalet për hir të vërtetës që sot i kanë plasur qeverisë shqiptare. Nuk i kontrollon dot më ujërat e pushtetit sepse i kanë shpërthyer kudo. Nga një nën punës më i thjeshtë deri në nivelin më të lartë siç është kryeministri. Dhe unë jam i bindur që Rama nuk do t'ja dalë dot as të tërheqë vëmendjen e Spakut nga Balluku, Akshi dhe korrupsioni tjetër, dhe në mënyrë kaduri nuk mund ta frenojë dot atë lloj investimi. Kështu që i takon qeverisë shqiptare të bëj publike gjithçka. Sepse unë të bëj një pyetje ty dhe për opinionin do t'jap sqarim. Si mundet mi fjalë që gjithmonë ky zotëria pasi ndodh incidenti na del dhe na flet me të gjuhën, herë si mëkatar, herë si i penduar, herë si lypës dhe herë si hajdut, herë si arrogant, herë si kryeministër dhe herë si xhandar. Kjo nuk është gjuhë kryeministri. Kjo nuk është gjuhë e bazuar në ligj. Dhe një nga arsyet që ne jemi në këtë lloj situate, ku shqiptarët vrapojnë për të ikur, jo për të kthyer, dhe kjo është arsye në mënyrë si është sjell me shoqërinë shqiptare. Sepse një kryeminist ka përgjegjësi sepse është larguar mbi 60% rinjës sot. Nëse para disa muajsh kam patur një informacion që ka qenë rreth 44-48%, unë them sot e ka kaluar shifrën 56-58% largimi i rinisë. Dhe kjo është një krim që i bëhet shoqërisë shqiptare. E kuptoni se ku kemi arrit? Dhe kjo është një skenar. Pse nuk është reaguar po njësoj, zoti Stafa, edhe për atë çka ndodhi në Rjoll? Pse s'është reaguar një lloj? Atëherë, pra, ta thash një fjalë, sepse kjo është një skenar i Ramës. Unë shikoj një skenar që këto investimet mos të realizohen. Unë shikoj një skenar që të përdhohen incidente për të tërhequr vëmendjen e opinionit publik nga skandalet qeveritare. Sepse